Dy moderatorët shqiptare, Dojna Mema dhe Kiara Tito, ndoshta nuk kanë qenë shoqet më të ngushta, por kanë qenë shoqe. Themi kanë qenë sepse si shkruan kryefjala, dy vajzat të cilat dikur kanë pozuar edhe krah njëra tjetrës, i kanë dhënë fund miqësisë së tyre. Ato nuk ndiqen më në rrjetet sociale duke lënë vend për aludime se cili ishte shkaku që solli klisjen e raporteve. Bëhet me dije se Vlashenti është mik me bashortin e Megi Topallit, ishi të Luizit. Megjithatë, ende nuk dihet nëse kjo është arsyeja e prishjes apo ftohjes së marrëdhënies së vajzave.